Data 20 korrik. Gjyqtarët. Kapitulli 3. Ato janë kombet që Zoti la me qëllim që me anë të tyre të vinte në provë Izraelin, do me thënë tërë ata që nuk kishin njohur luftërat e Kanaanit. Kjo kishte si qëllim të vetëm të bënde të njohur dhe të mësonte bijve të Izraelit luftën, të paktën atyre që nuk e kishin njohur më parë. 5 princat e Filisteve, tërë Kanaanejt, Sidonitët dhe Hivejt që banonin në malin e Libanit, nga mali Bal Hermonit deri në hyrje të Hamathit. Këto kombe u lanë për të vënë në provë Izraelin, për të parë nëse ata do të bindeshin urdhërimeve që Zoti u kishte dhënë etërve të tyre me anë të Mojsiut. Kështu bijtë e Izraelit banuan në mes të Kanaanejve, të Hitejve, të Amorejve, të Perezejve, të Hivejve dhe të Jebusejve. U martuan me bijat e tyre dhe u dhanë bijat e veta për gra bijve të tyre dhe u shërbyen perëndive të tyre. Kështu bijtë e Izraelit bën atë që është e keqe në sytë e Zotit. E harruan Zotin, perëndinë e tyre, dhe i shërbyen Balit dhe Asherothit. Prandaj zemërimi i Zotit u ndez kundër Izraelit dhe ai dorëzoi në duart e Kushan Rishathaimit për 8 vjet me radhë. Pastaj bijtë e Izraelit i klithën Zotit dhe Zoti u dha një çlirimtar, Othnielin, birin e Kenazit, vëllai i vogël i Kalebit, dhe ky i çliroi. Fryma e Zotit ishte mbi të, dhe ai ishte gjyqtari i Izraelit. Doli për të luftuar dhe Zoti dha në dorë Kushan Rishathaimin, mbretin e Mesopotamis, dhe dora e tij ishte e fuqishme kundër Kushan Rishathaimit. Vendi pati paqe për 40 vjet me radhë, pastaj Othnieli, biri i Kenazit, vdiq. Por bijtë e Izraelit filluan përsëri të bëjnë atë që është e keqe në sytë e Zotit. Atëherë Zoti e bëri të fortë Eglonin, mbretin e Moabit, kundër Izraelit, sepse ata kishin bërë atë që ishte e keqe në sytë e Zotit. Egloni mblodhi rreth vetes bijtë e Amonit dhe të Amalekut, u nis dhe e mundi Izraelin dhe pushtoi qytetin e palmave. Kështu bijtë e Izraelit u bën shërbëtor të Eglonit, mbretit të Moabit, për 18 vjet. Por bijtë e Izraelit i klithën Zotit dhe Zoti u dha atyre një çlirimtar, Ehudin, birin e Gerit, Benjaminitin, që ishte mëngjarash. Bijtë e Izraelit i dërguan nëpërmjet tij haraqin e tyre Eglonit, mbretit të Moabit. Ehudi bëri një shpatë me 2 tehe, të gjatë 1 kubit, e ngjeshi në brez poshtë veshjes në krahun e djathtë. Pastaj ja çoi haraqin Eglonit, mbretit të Moabit, që ishte një njeri shumë i trash. Kur mbaroi paraqitja e haraqit, ai ktheu në shtëpi njerëzit që kishin sjell haraqin. Por ai vet nga vendi i idhujve pranë Gilgalit u kthye prapa dhe tha: "O mbret, kam diçka që dua të të them fshehurazi." Mbreti tha: "Heshni." Dhe të gjithë ata që e shoqëronin dolën jashtë. Atëherë Ehudi ju afrua mbretit që ishte ulur vetëm në fresk në sallën lart. Ehudi i tha: "Kam një fjalë për të thënë nga ana e Zotit." Kështu mbreti u ngrit nga froni i tij. Atëherë Ehudi zgjati dorën e majt, nxori shpatën nga krahu i djathtë dhe ja futi në bark. Edhe doreza e shpatës u fut pas presës dhe dhjami u mbyll pas presës, sepse ai nuk e tërhoqi shpatën nga barku i mbretit dhe zorët e tij dolën jashtë. Pastaj Ehudi doli në portik dhe mbylli me çelës dyert e sallës së sipërme. Kur doli, erdhën shërbëtorët për të parë dhe ja dyert e sallës së sipërme ishin mbyllur me çelës. Kështu ata thanë: "Me siguri ai bën nevojën e tij në dhomëzën e sallës së freskët." Dhe pritën aq sa e ndjen veten të shushatur, por duke qenë se nuk po hapeshin portat e sallës, ata morën çelësin dhe e hapën. Dhe ja zotëria i tyre rrinte shtrirë në tokë, ai kishte vdekur. Ndërsa ata nguronin, Ehudi pati kohë të ikte. Kaloi me ata në vendit e idhujve dhe shpëtoi duke arritur në Seira. Me të arritur, i ra Boris në krahinën malore të Efraimit dhe bijtë e Izraelit zbritën bashkë me të nga krahina malore dhe ai u vu në kryet të tyre. Dhe u tha atyre: "Ejeni pas meje, sepse Zoti ju ka dhënë në dorë Moabitët, armiqtë tuaj." Ata zbritën pas tij, zun vatë e Jordanit që çoi në Moab dhe nuk lanë të kaloj asnjëri. Në atë kohë mundën rreth 10.000 Moabit, të gjithë të fortë dhe trima. Nuk shpëtoi as edhe një. Kështu atë ditë Moabi u poshtërua nga dora e Izraelit dhe vendi pati paqe 80 vjet me radhë. Mbas Ehudit erdhi Shamgari, biri i Anathit. Ai mundi 600 filistej me një hosten qesh, edhe ai
çliroi Izraelin. Veprat e Apostujve, kapitulli 7. Atëherë kur e prifti tha: A janë këto gjëra pikërisht kështu? Por ai tha: Burra vëllezër dhe etër, dëgjoni. Perëndia i lavdis ju shfaq atit ton Abraham, kur ai ishte në Mesopotami, përpara se të banonte në Haran, dhe i tha atij: Dil prej vendit tënd e prej farefisit tënd dhe eja në tokën që unë do të tregoj. Atëherë ai doli nga vendi Kaldeasve dhe banoi në Haran, e prej andej, mbasi i vdiqi ati, Perëndia e zhvendosi në këtë tokë në të cilën banoni ju tani. Dhe nuk i dha atij trashëgimnin atë tokë, as sa një hap këmbe, dhe i premtoi t'ia japë për pronë atij dhe pasardhësve të tij pas tij, kur ai ende s'kishte fëmijë. Dhe Perëndia foli kështu: Pasardhësit e tij do të jenë të huaj në një tokë të huaj, dhe atje do të mbahen në skllavëri dhe do të keqtrajtohen për 400 vjet. Dhe kombin të cilin ata do t'i shërbejnë do ta gjykoj unë, tha Perëndia, dhe pas këtyre ata do të dalin dhe do të më shërbejnë mua në këtë vend. Dhe i dha atij beslidhin e rrethprerjes. Dhe kështu Abrahamit i lindi Isaku dhe e rrethpreu të 8 ditë, dhe Isakut i lindi Jakobi dhe Jakobit të 12 patriarkët. Dhe patriarkët duke pasur smir Jozefin e shitën në Egjipt dhe Perëndia ishte me të. Dhe e shpëtoi nga të gjitha mundimet e tij dhe i dha hire e urtësi para faraonit, mbretit të Egjiptit, i cili e caktoi qeveritar të Egjiptit dhe të mbar shtëpisë së tij. Dhe ra një zi buke dhe u bë një shtrëngesë në gjithë vendin e Egjiptit dhe të Kanaanit, dhe etërit tan nuk gjenin ushqime. Por Jakobi dëgjoi se në Egjipt kishte grur dhe dërgoi atje herën e parë etërit tan. Dhe herën e dytë Jozefi u njoh nga vëllezërit e tij dhe faraonit ju zbulua farefisnia e Jozefit. Atëherë Jozefi dërgoi ta therresin të atin e tij Jakobin dhe gjithë farefisin e tij, gjithsej 75 shpirtra. Por Jakobi zbriti në Egjipt dhe vdiq ai dhe etrit tan. Ata pastaj u mbartën në Sikem dhe u vunë në varrin që Abrahami pati bler me çmim argjendi nga bijtë e Emorit, atit të Sikemit. Por kur pa afroi koha e premtimit që Perëndia i kishte betuar Abrahamit, populli u rrit dhe u shumua në Egjipt, derisa u ngrit një mbret tjetër që nuk e njihte Jozefin. Ky, duke vepruar me ligësi kundër fisit ton, i keqtrajtoi etrit tan që t'i ekspozonin foshnjat e tyre që të mos mbeteshin gjallë. Në atë kohë, lindi Mojsiu dhe ishte i bukur në sytë e Perëndisë. Ai u ushqye për 3 muaj në shtëpinë e të atit, dhe kur u ekspozua, e mori e bia e faraonit dhe e rriti për bir. Dhe Mojsiu u arsimua në gjithë urtësinë e egjiptasve dhe ishte i fuqishëm në fjalë e në vepra. Por kur arriti në moshën 40 vjeçare, i lindi në zemër të këshyr vëllezërit e tij, bijtë e Izraelit. Dhe kur pa se dikujt po i bëhej një padrejtësi, e mbrojti dhe ja mori hakun të shtypur i duke vrarë egjiptasin. Por ai mendonte që vëllezërit e tij do ta kuptonin se Perëndia do t'u jepte shpëtim nëpërmjet dorës së tij, por ata nuk e kuptuan. Dhe të nesërmen u duk në mes tyre ndërsa po ziheshin dhe kërkoi t'i paqtoj, duke thënë: O burra, ju jeni vëllezër, pse ja bëni me të padrejtë njëri tjetrit? Por ai që ja bënte me të padrejtë të afërmit të vet, e shtyu duke thënë: Kush t'ka vënë ty të parë dhe gjykatës mbi ne? Mos do ti të më vrasësh siç vrave dia të egjiptasin? Për shkak të kësaj fjale, Mojsiu u arratis dhe u bë i huaj në vendin e Madianit, ku i linden 2 bij. Dhe si u mbushën 40 vjet, ju shfaq në shkretëtirën e malit Sinai një ëngjëll i Zotit në flakën e zjarrit të një ferrishteje. Dhe Mojsiu kur e pa, u mrekullua për vegimin, dhe kur po afroi për të vërejtur, erdhi zëri i Zotit tek ai. Unë jam Perëndia i etërve të tu, Perëndia i Abrahamit, Perëndia i Isakut dhe Perëndia i Jakobit. Por Mojsiu që dridhej i tëri nuk guxonte të shikonte. Por Zoti i tha: Hiqi sandalet nga këmbët e tua, sepse vendi ku ti po qëndron është tokë e shenjtë. Unë kam parë qartë pikëllimin e popullit tim në Egjipt dhe i dëgjova pshëretimat e tyre dhe kam zbritur t'i shpëtoj. Tani pra, eja, do të dërgoj në Egjipt. Po këtë Mojsi, që e kishin refuzuar duke thënë: Kush të vuri ty të parë dhe gjykatës, po atë e dërgoi Perëndia si kryetar dhe shpengimtar me dorën e ëngjëllit që ishte shfaqur në ferrishte. Ky nxorri jashtë duke bërë mrekulli e shenja në tokën e Egjiptit, në detin e Kuq dhe në shkretëtir për 40 vjet.
Ky është ai Mojsi që u tha bijve të Izraelit: Zoti Perëndia juaj do t'ju ngrej për ju prej vëllezërve të tu një profet si unë. Atë dëgjoni. Ky është ai që në bashkësi, në shkretë të tir, ishte me ëngjëllin që i fliste mbi malin Sinai dhe me etrit tan dhe mori fjalë të gjalla për të na i dhënë neve. Etrit tan nuk deshën t'i binden atij. Madje e hodhën poshtë dhe me zemrat e tyre u kthyen nga Egjipti, duke i thënë Aronit: Na bëj disa perëndi që të na prinë, sepse nuk dim që ka ndodhur këtij Mojsiu që na nxorri nga toka e Egjiptit. Dhe në ato ditë bën një viç, i ofruan flijim idhullit dhe u gëzuan me veprën e duarve të tyre. Atëherë Perëndia u tërhoq dhe i lati shërbejnë ushtrisë së qiellit, ashtu siç është shkruar në librin e profetëve. O shtëpia e Izraelit, a më keni kushtuar mua vallë flijime dhe holokauste këto 40 vjet në shkretë të tir? Apo më shumë mbartët çadrën e Molokut dhe yllin e perëndisë suaj Remfan, imazhe që i bëhet vetë për t'i adhuruar dhe për këtë arsye do t'ju shpërngul përtej Babilonisë. Etrit tuaj në shkretë të tir kishin tabernakullin e dëshmisë, ashtu siç kishte urdhëruar ai që i pati dhënë Mojsiu ta bëjë sipas modelit që kishte parë. Dhe etrit tan, pasi e morën, e mbartën me Jozueun në vendin që e kishin pushtuar paganët, të cilët Perëndia i dëboi para etërve tan, dhe aty qëndroi deri në ditët e Davidit, i cili gjeti hir përpara Perëndisë dhe kërkoi që të mund të gjente një banesë për Perëndin e Jakobit. Por Salomoni i ndërtoi atij një shtëpi. Por më i larti nuk banon në tempuj të ndërtuara nga dora, ashtu sikur thot profeti: Qielli është froni im dhe toka stoli këmbëve të mia. Çfarë shtëpie do të më ndërtoni ju, thot Zoti, ose cili do të ishte vendi prehjes sime? A nuk i bëri të gjitha këto gjëra dora ime? O shafort dhe me zemër e veshtër pa rreth prerë, ju gjithnjë kundërshtoni frymën e shenjtë, si etri tuaj ashtu po bëni edhe ju. Cili nga profetët nuk e përndoqën etrit tuaj? Ata i vran, edhe ata që paralajmëronin ardhin e të drejtit, për të cilin tani ju jeni bërë tradhtar dhe vrasës. Ju që e morit ligjin të porositur nga ëngjëjt dhe nuk e keni ruajtur. Kur i dëgjuan këtë fjalë, ata u therrën në zemër të tyre dhe kërcëlluan dhëmët kundër tij. Por ai, plot frymë të shenjtë, i nguli syt nga qielli, pa lavdinë e Perëndisë dhe Jezusin duke qëndruar në të djathtë të Perëndisë, dhe tha: Ja, unë po shoh qiejt e hapur dhe birin e njeriu duke qëndruar në të djathtë të Perëndisë. Por ata duke lëshuar britma të forta, i zun veshët dhe të gjithë një mendje të vetme u sulën mbi të, dhe si e nxorën jashtë qytetit, e vran me gur, dhe dëshmitarët i vun rrobat e tyre te këmbët e një djaloshi të quajtur Saul. Kështu e vran me gur Stefanin, që i therriste Jezusit dhe thoshte: Zoti Jezus, pranoje frymën tim. Dhe si ra në gjunjë thirri me zë të lartë: O Zot, mos u angarko atyre këtë mëkat. Dhe si tha këtë, fjeti. Jeremia, kapitulli 16. Fjala e Zotit më drejtua duke thënë: Mos merr grua dhe mos ki bie në këtë vend. Sepse kështu thot Zoti për bijtë dhe bija që kanë lindur në këtë vend, dhe për nëna që i kanë pjell, dhe për etërit që i kanë zënë në këtë vend. Ata do të vdesin nga një vdekje rrëqethse, nuk do të qahen dhe nuk do të varrosen, por do t'i lënë si pleh mbi faqen e dheut, do të shfarosen nga shpata dhe nga uria, dhe kufomat e tyre do të shërbejnë si ushqim për shpendet e qiellit dhe për kafshët e tokës. Sepse kështu thot Zoti: Mos hyni në shtëpinë e Zis dhe mos shkoni për ngushëllime dhe për t'i vajtuar, sepse unë kam hequr nga ky popull paqen time, mirësinë time dhe mëshirën time, thot Zoti. Të mëdhenj dhe të vegjël do të vdesin në këtë vend, nuk do të varrosen as do të mbahet zia për ata, nuk do të bëhen prerje as qethje flokësh për ta. Nuk do të thyet buka për ata që mbajnë zi për t'i ngushëlluar për një të vdekur, dhe nuk do t'u jepet për të pirë gota e ngushëllimit për atin e tyre dhe nënën e tyre. Mos hyni as në një shtëpi gostie për të ulur bashkë me ta për të ngrënë dhe për të pirë, sepse kështu thot Zoti i ushtrive, Perëndia e Izraelit: Ja, unë do të bëj që të pushoj në këtë vend para syve tuaj, dhe në ditët tuaja britma e gëzimit dhe britma e ngazëllimit, zëri dhëndrit dhe zëri nuses. Dhe ka për të ndodhur që kur ti shpallësh këtij populli tërë këto gjëra, do të thonë: Pse Zoti ka shqiptuar kundër nesh këtë mjerim të madh? Cila është paudhësia jon? Cili është mëkati që kemi kryer kundër Zotit Perëndisë tonë? Atëherë ti do të përgjigjesh atyre: Sepse etrit tuaj më kanë braktisur, thot Zoti, kanë shkuar pas perëndive të tjera, u kanë shërbyer dhe kanë rënë përmbys para tyre, më kanë braktisur mua dhe nuk kanë respektuar ligjin tim. Dhe ju keni vepruar më keq se etrit tuaj, sepse ja, secili vepron sipas kryenëqësisë së zemrës së tij të keqe,
dhe nuk pranon të më dëgjoj. Prandaj unë do t'ju dëboj nga ky vend në një vend që as ju, as etri tuaj nuk keni njohur, dhe atje do t'ju shërbeni perëndive të tjera ditën e natën, sepse unë nuk do t'ju fal. Prandaj ja po vin ditët, thot Zoti, në të cilat nuk do të thuhet më për Zotin e gjallë që nxori bijtë e Izraelit nga vendi i Egjiptit, por për Zotin e gjallë që nxori bijtë e Izraelit nga vendi i veriut dhe nga tërë vendet ku i kishte shpërndar. Dhe unë do t'i çoj përsëri në vendin që u kisha dhënë etreve të tyre. Ja unë do të dërgoj një numër të madh peshkatarësh për t'i peshkuar, thot Zoti, dhe pastaj do të dërgoj një numër të madh gjahtarësh për t'i gjuajtur në çdo mal, në çdo kodër dhe në të qarët e shkëmbive, sepse sytë e mi janë mbi të gjitha rrugët e tyre që nuk janë të fshehura nga fytyra ime dhe paullësitë e tyre nuk mbeten të fshehura para syve të mi. Para se gjithash do t'i shpaguaj dyfish për paullësinë dhe mëkatin e tyre, sepse kanë përdhosur vendin tim me kufomat e idhujve të tyre të neveritshëm dhe e kanë mbushur trashëgimin time me gjërat e tyre të neveritshme. O Zot, forca ime, kalaja ime dhe strehja ime ditën e fatkeqësisë, te ti do të vinë kombet nga skajt e tokës dhe do të thonë, etrit tanë kanë trashëguar vetëm gënjeshtra, kotësi dhe gjëra që nuk vlen asgjë. A mund të shpik njeriu perëndi që në të vërtetë nuk janë perëndi? Prandaj, ja këtë radhë do të bëj të njohur atyre, do të tregoj dorën time dhe fuqinë time, dhe ata do të mësojnë që emri im është Zoti. Marku, kapitulli 2. Pas disa ditësh, ai erdhi përsëri në Kapernaum dhe u mor vesh sa i gjendej në shtëpi. Dhe menjëherë u mblodhen shumë, sa nuk gjej më vend as përpara derës, dhe ai u predikonte fjalën. Atëherë i erdhën disa që i paraqitën një të paralizuar, të cilin po e bartnin 4 vetë. Por duke qenë se nuk mund t'i afroheshin për shkak të turmës, zbuluan çatin në vendin ku ndodhej Jezusi dhe pasi hapën një vrim, e lëshuan vigun mbi të cilin rrinte shtrirë i paralizuari. Jezusi, kur pa besimin e tyre, i tha të paralizuarit: "O birë, mëkatet e tua të janë falur." Por aty po rrinin ulur disa skrib, të cilët në zemër të vet po mendonin: "Ç'flet ky kështu blasfemi? Kush mund të falë mëkatet veç Perëndis vet?" Dhe Jezusi, i cili menjëherë kuptoi me frymën e vet se ata po i mendonin këto gjëra me vete, u tha atyre: "Pse i mendoni këto gjëra në zemrat tuaja? Çfarë është më lehtë, ti thuash të paralizuarit, mëkatet e tua të janë falur, apo ti thuash çohu, merr vigun tënd dhe ec? Por që ta dini se biri i njeriut ka pushtet të falë mëkatet mbi dhe, unë po të them," i tha të paralizuarit, "çohu, merr vigun tënd dhe shko në shtëpinë tënde." Dhe ai u ngrit menjëherë, mori vigun e vet dhe doli përjashta në praninë e të gjithëve dhe kështu të gjithë u habitën dhe lëvduan Perëndin duke thënë: "Një gjë të tillë se kemi parë kurrë." Dhe Jezusi doli përsëri gjatë bregut të detit, e gjithë turma erdhi tek ai dhe ai i mësonte. Dhe duke kaluar pa Levin, birin e Alfeut, i cili ishte ulur në vendin e tatimeve dhe i tha: "Ndiqmë." Dhe ai u ngrit dhe e ndoqi. Dhe ndodhi që kur Jezusi ishte në tryezë në shtëpinë e Levit, shumë ta grambledhës dhe mëkatarë u ulën në tryezë me Jezusin dhe me dishepujt e tij. Në fakt ishin shumë ata që e ndiqnin. Dhe skribët dhe farisejnë, duke e parë se po hante me ta grambledhës dhe me mëkatarë, u thanë dishepujve të tij: "Si ha dhe pi ai bashkë me ta grambledhës e me mëkatarë?" Dhe Jezusi kur e dëgjoi u tha atyre: "Nuk janë të shëndoshë që kanë nevojë për mjekun, por të sëmurët. Unë nuk erdha për të thirrur të drejtët, por mëkatarët për pendim." Dhe dishepujt e Gjonit dhe ata të farisejve po agjëronin. Ata erdhën te Jezusi dhe i thanë: "Përse dishepujt e Gjonit dhe ata të farisejve agjërojnë, kurse dishepujt e tu nuk agjërojnë?" Dhe Jezusi u përgjigj atyre: "Valla mund të agjërojnë dasmorët ndërsa dhëndri është me ta? Për aq kohë sa kanë me vete dhëndrin nuk mund të agjërojnë. Por do të vinë ditë kur do të merret dhëndri dhe atëherë në ato ditë ata do të agjërojnë. Dhe askush nuk qep një copë stofë të ri me një petkë të vjetër, përndryshe copa e asaj të res shkul prej së vjetrës dhe grisja bëhet më keq. Po ashtu askush nuk shtije verë të re në kacek të vjetër, përndryshe vera e re i shqyen kacekët dhe vera derdhet e kacekët prishen, porse vera e re duhet shtënë në kacek të rinj." Por ndodhi që një ditë shabati, ai po kalonte nëpër të mbjellat dhe dishepujt e tij, duke kaluar, filluan të këpusin kallinj. Dhe farisejt i thanë: "Shi, përse po bëjnë ato që nuk është e ligjshme ditën e shabatit?" Dhe ai u tha atyre:
A nuk keni lexuar vallë që bëri Davidi kur pati nevojë dhe kishte uri, ai dhe qen me të? Se si hyri ai në shtëpinë e Perëndisë në kohën e kryepriftit Abiathar dhe hëngri bukët e paraqitjes, të cilat nuk lejohet i haj askush përveç priftërinjve, dhe u dha edhe atyre që qen me të, dhe u tha atyre: Shabati është bërë për njeriu, dhe jo njeriu për shabatin. Prandaj biri i njeriut është Zot edhe i shabatit.